Tash kemi të luj zonën 3 dhe zonën 2. Tash tu kemi me kombinu për me dalë në zonën ma herët. Edhe kur jemi më bogati. Drini, e ve merë pancirin e gjedë. Drini. Grupi tjetër, në armë e mu. Ma shpejt. Takimi i tretë do të më kon veç rreziku më i madh. Ti mund si e para e dyta e treta dhe shumë rrallë. Ky është pothuajse grumbullimi i fundit para shkurjes në kualifikime në Suedi. Është një grumbullim me datat caktuar të UEFA-s dhe FIFA-s, ku janë grumbulluar pothuajse të gjithë futbollistët. Kem dy mangësi ose dy mosarje, dy futbollistëve, arsye të cila është nuk e di, por shumica janë përgjigj ftesës edhe janë këtu, po flasin ata futbollistë nga diaspora, edhe t'ju tregoj sinqerisht shumë i kënaqur jam, sepse po shihet dëshira, vullneti i tyre edhe ai motivi për me qenë pjesë e Kosovës, përfaqësues Kosovës, ta përfaqësojnë një shtet edhe popullin e vet në ndeshjet ndërkombëtare, në ndeshjet kualifikuese. Kjo është një grumbullim, një test pothuajse i fundit me dy ndeshje miqësore. Do të kemi sot një seancë trevitore, nesër do të kemi një ndeshje miqësore me Drenosin, pastaj mas nesër kemi prapë një seancë trevitore, edhe të premten kemi një ndeshje miqësore me dy Korikun. Mendoj në çdo dy ndeshje miqësore do të shohim përgatitjen edhe formën e futbollistëve, sidomos këtyre nga diaspora, sepse nuk kemi pa nga muji prill. Ky grup është shumë ai kompakt se kur ai vitit kaluam, edhe shpresoj edhe kom një dëshirë shumë të madhe që do të mundom ta bëjmë listat somat.